Si të sillem ka ana lidhjes farefisnore me dajën tim, i cili shpif për babin tim moralisht? Thotë, edhe në publik mundohet me ja ul autoritetin. E mbron babën tënd nëse baba yt nuk është i tillë. E mbron. E këshillon dajën tënd që mos me E këshillon dajën tënd mos me shpif. Një herë, dy, tri. Kur e sheh që nuk po ndryshon, edhe anën tjetër baba yt është i ndershëm, nuk ka të vërtet asgjë aty, atëherë të lejohet me bojkotu dajën. Të lejohet me bojkotu. Përveç nëse ka ndodhur një fatkeqësi në familjen e tij, ban me shku për një të pane, një për herë që themi neve, një syneti, një darsëm, një fejesë, veç zyrtarisht. Edhe, kudo që ai flet keq për babën tënd, ti, kurdo që takosh me të njëjtit njerëz, ja spjegon: "Daja jem po rren, daja jem po shpif, nuk është ashtu. Baba jem është kështu kështu, i ndershëm, i devotshëm, i moralshëm." Ja u spjegon njerëzve, por kontaktet i ndal me dajën. Nëse edhe n'darsma dhe n'vdekje, prap të shikon me vrejtje, me sy të keq, me të urren, të nënçmon, edhe ato shkon kadal-dale duke i distancu me ta personalisht. Pastaj nëse djemtë e tij, familja e tij janë në rregull, me ta mundesh me pas kontakte, me bisedu, me i thirrë në telefon normal, me vazhdu lidhjen farefisnore.